të respektuar shikues të TV Diellit. Për emisionin ton javor, bisedë në studio, kemi ftuar veprimtarin të burgosin politik të kohës së regjimit jugoslav, sekretari i Komisionit Qeveritar për njohjen e statusit të ish të dënuarve dhe të përndjekur e politik, Zotrin Shefik Sadiku. Zotri Shefik, mirë se erdhët në studion e TV Diellit. Mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën. Në fillim të bisedës për hir të shikuesve, do të ishte mirë të na tregoni vendin ku keni lindur, ku jeni rritur, ku keni kryer shkollimin dhe pastaj vazhdojmë me pyetjet e tjera. Unë kam lindur në fshatin Hodanoc, komuna Dardanës, ish Kamenicës, në vitin 1957. Shkollimin fillor ciklin e ulët e kam mbaruar në fshat, ndërsa ciklin e lartë në fshatin afër fshatit tonë Rogaqis quhet, 3 kilometra është prej fshatit. Tërkat shkollën e mesme e kam regjistruar në Gjilan, shkollën e mesme teknike, në vitin 1972-76, kam diplomuar aty, mande kam vazhduar studimet në shkollën e lartë në Mitrovicë. Shkolla e lartë pedagogjike, po? Shkolla e lartë teknike, ashtë quajtur. Po, teknike, Mitrovicë ka qenë teknike, po, ashtu ashtu. Kanë qenë disa profilet teknikës atje, përfshi shkollën e lartë teknike të maqinerisë, që unë kam studiu, elektroteknika ka qenën, xhetari, metalurgji, që të cilat më vonë, pas vitit 1974, dhe metalurgjia e teknologjia është ndrruna në fakultete, do të thotë filial të Universitetit të Prishtinës kanë qenën. Ndërka që si student, për edhe si nxënës në atë kohë, kemi fillu të lexojmë literaturë, të përcjellim situatat dhe zhvillimet shoqënore të kohës, në shkollë të mesme, për shembull, në ngritjen tonë, jashtë mësimeve shkollore, kanë ndiku shumë miq dhe shok të familjes, që vlen për t'i përmend si personalitete që kanë qenën i rrethit Metush Krasniqi, Recep Mala, familja Kastrati, Isa Kastrati, do thotë, të rrethit, njëkohësisht Fëmi Bajrami, Recep Bajrami, me cilët kemi qenë miq, Ilmi Ramadani, baba Ilmiu Cilku, miqët e mi Besa, Migja Ilmiu të Fazli Ramadani ka qenë në të ko në Tiranë, në të 29 në është larguar, e ne kemi pasë miqësi me ta, dhe unë si fëmi, faktikisht jam ndiku shumë nga kontaktet që i kanë pasë në familjen tonë këta miqë, edhe kështu që fillimisht kemi filluar më tepër me dëgjue në gjarje se si zhvillohen interpretimin, komentimin rreth politikës kohës, politikës kombëtare, që mandej në këso rrethona ka vazhduar faktikisht jetë. Çka ka ndikuar edhe diçka tjetër, mendoj, përveç këti ambientit familjar, ambientit shoqëror, ku është folë për kombin, për jetën në robrithjes, për luftrat e skaluarës, çka ka ndikuar tjetër përveç literaturës që është dëgjuar? Ndikim të madh kanë pasë demonstratat e vitit 1968, ku edhe vllajim më i vjetër se unë, do të thotë 48-ën e lindur, Tayyip Sulejmani, ka marrë pjesë si student, edhe tashaj kur erdhi, pasi që kanë përfundu demonstratat, me 27-ën dhe 28-ën në Prishtinë, të së 68-ës, erdhi në shtëpi dhe po i interpreton, po i komenton gjarjet edhe po i tregon babës se si janë zhvilluar ato demonstrata, kërkesat e tyne, e kështu me radhë. Mandej, ndikim të madh ka pasë, për shembull në atë kohë, radio televizion s'ka pasë të ne, edhe vëllai e bleu një radio portorosh quhej. Nishët kanë qenë dhe radiot fortë. Jo, në fakt, këto të Portorozhit kanë qenë prodhime. Portorozhi atje është, kujtoj, në Sloveni dikon. Në Sloveni dikon, po, po. Edhe... Janë ka volë të radio Tiranës. Radio shumë e fortë që në volë të shkurta ka punu, thua se në shtëpje e ki radio Tiranën ose radio Kuksin. Edhe ne jemi rritë, faktikisht, në ndikimin e kësaj kulture.
Ka qenë indikim jashtëzakonshëm Kosovë, sidomos radio ka dhënë indikim, ka bënë indikim në zgjimin dhe në kalitën e vetëdijes kombëtare, po ashtu dhe në kanalizimin e vetëdijes kombëtare shqiptare në atë kohë. Pastaj, kur ju kanë arrestu për herë të parë? Në vitin 1978, si student kemi qenë, edhe me 24 prill të 78-ës, për herë të parë më kanë arrestuar në Mitrovic dhe më kanë mbajtë në stacion të policisë. Akuza ishte se tentuam të bëjmë një demolim të fakt të kuzhinës ku shqeshemi, të fabrika, në fakt të kuzhina e punëtorëve të Trepqës minatorëve, jemi ushqyrë, në Mitrovicën veriore tash është, nëse të kujtohet një rrugë që përshkruhet edhe një pompe benzinit, Ina ka qenë aty, një restoran i madh i Trepqës, Trepqa ka shkruar, një pjesë e studentëve jemi ushqyer aty, edhe erdhi te arrestimi për shkak se një mbrëmje përpara e arrestuan një student në mesin ton dhe nuk u reagu. Kështu që një grup shokësh kemi qenë, të cilët si shkas e marëm një skenum një grindje e aty, edhe mandej e prishëm pa krendin, ndërprejtëm me kolonën e studentve për të marrë ushqimin. Në fund nuk gjetëm sa duket, për kraje si duket, edhe erdhen dy marisa që ushin me milica aty, pas taj fatje dashti më arrestuan, veç që mund të gjithë shokët tjerë shpëtuan, që kanë qenë aty një Abdurrahman Limoni, Ymer Hasani, Halil Selimi, kamon me qenë, edhe Bajrushi, Gjemajli, shumë shokë tjerë, të cilëve ndoshtë edhe ndokujtja këmë arru emrin, por shokë të cilët do të thotë aktivitetin e tyne të politikës kombëtare, aktivitetin ndjekjes rrugës për lirinë kombëtare, nuk e ka ndalë kurrë dhe sot të kësaj dite janë do thotë të inkuadruar në për subjektet të ndryshme. Pra nëse nuk janë në subjekte politike, përsëri se që ndorë prej des lirisë. Kuda qofsh në të mendojnë edhe janë shërbim të... Edhe mua më arrestuar, do thotë, t'i kundrethurës, do shta 7 e gjysëm, kështu diçka, në nëmletë në bazdarke, aty së munda ma me hangër darkë, ma qunë poshtë në stacion të milicisë, ku e kanë pas afer komunës, tashë dhe komunë ashtë në Mitrovicë dhe Veriut. Në stacion më mbajtën deri ka ora 2 e diqka 3 pas mesnate, edhe rasisht më ka liru një milicë, i cili nuk e ka ditë pse më kanë marën aty, më kanë johër si student edhe më pyëtje se, qka unë pyëtje, thashtë që përbes kësh me filonin, një Nebi Sulejmanin janë gjitha emre një milici që e njësha, edhe tash së përdi ka mi ambajtën, e atë dalëm kënde një derë alternative që e këshin pas, më liroj për atyhit, mirë po përsëri 1980-ën për të njëjtën në vepër më kanë akuzu për kundrëvajtje, me më dënum kanë zirë para gjyqit në Kamenicë. Por gjykaci nuk më dënoj në atë kohë, se ishte një liberalizim të kemi parasysh i rrethonave shoqënore, politike, edhe njerëzve që punonin në institucione e donin edhe ata lirinë, Sikurse ndoshta edhe ne mund të them, por ata pak më ndryshe në vijën institucionale. Ata mirë më të kamuflume edhe për më të kujdesun, më të përmbajtun. Edhe më të përgatitur politikisht kanë qenë, se ne në fund fundit të ri ishim në atë kohë për cilën po flasim. Pastaj në vitin 1981-82 në atë kohë ku keni vepruar të kryeshim? Pas kësaj periudhe do të thotë 1980-ën më morën ushtar. Në Slovenin, armatën Jugoslave, në Slovenska Bistris, një qytet atje quhej 20 km këndej Mariborit, 10 muaj e gjysëm kam shërbyr aty në shërbim ushtarak, por në ndërkohë dhe kam bërë shkrime, letrat ndryshme me shokë kam këmbyr, por kemi qenë të kujdeshëm që letrat nëse merën do të asgjësohen, edhe të mos dërgohen në përmes postës që i kanë regjistruar. Kemi pasë edhe një loj sekreti kështu, me gjithat ndodhë që një prej letrave është zën, sepse i shoku ka qenë në shtëpi në pushim, edhe është zënë në
kujton në Zrenjanin ushtarë ka qenën, në 1980-ën, që e kam shkru atë letër, me shkronja të imta, edhe 4 faqet letrës këm benim bisedat ndryshme, përshkronim gjarjet ndryshme të politikës aktuale të gjashëm, edhe në mes tjera që ja kam shkruar ati shokut, usë kam qenë poet, po në formë poezish, me strofë, me rima, e kam shkru një poezi, ushtarë të dëbuar nga vendlindja, titullin e ka pasë. Edhe ajo është zënë. Tash kure kanë lezu, në mes tjera është ka pasën përshem përmbajtjen, se tash nuk e di përmen që me interpretu, pa fërsisht po e parafrazoj, që ne vendlinjën e kemi lënë të pambrojtër, ndërsa kemi arë të mbrojmë në skajin tjetër popullin Sloven. Nga kush e mbrojmë Sloven, shtrojë pyjtja. Edhe ka pasë temat kësaj fushë, besa interpretim ka pasë aty dhe komentime të politikës në Shqipëri, krahasimin me politikën Jugoslave, thjesht ne jemi rritë me politikat që i ka pas në atë ko shteti shqiptar, gjithnjët duke u bazuar në zhvillimin e politikës nacionale, se sa atë ideologjike. Ideologjia me nacionalen, për shemblë, ne kemi ditë me dalu, për sot më ndohen të tjërët me keq interpretu, si që bënte në atë ko, për shemblë, dhe pushteti Jugoslavë, me montajat ndryshme, akuzat ndryshme, në gjashme. Edhe tash, kur kanë fillu, dorën zemër, prej momentit që kam shku ushtarë, prej mbrojtjes popullore të komunës, i kanë dërgu karakteristikat. Kënde ka shok, kënde ka mik, nga jonë mishë, nga cilë familje, një biografi me shkronja të kuqe, adresa dveçanta, po më ndoj shkrim e dveçanta kanë përdorë ndaj nesh, dhe karakteristikat kanë shku në kazirë. Ata për cilin e kanë bërë. Ko si ka qenë kontrainformativ në slushba, që i kam thonë sërbisht, edhe, ose sigurimi e që unë në shtarak këta në gjurësive, që të thënë ne, sërbisht bezbednosti, ata në kanë përcjela dhe në kanë marë në pyëtje, po në vitet e 80-ta, si që theksova dhe ma parë, ka qenë edhe ma heret një liberalizim të shqiptartë, nuk të kanë përcjela ku me ditë sa. Unë e kam pasë edhe një tranzistor shërbim o shtarakë, kur dilshme të kohë të lirë, për shembal të ulluk të kazirëmës, valë ka ma tepër edhe i dëgjojshmi Radio Tiranën, vërmëlloshim ka 4-5 shok, e prorët ushtara kur kalonin në ndipari, ose që na kanë vëzhgunë, mes njera shpesin, ha, Tiranën po e dëgjonin, gjuhën e ty në thonin, unë ju thosha po, sepse sfrigoshimi në atë kohë, ta kesh parasysh. Por ma vonë, pasi që më zu, do të të ajo shkresa, e kom hetu që më rëzënë. Unë i kam asgjësu gjitha që ku më ardhë për i tjirëve, edhe kom shkruar një karakteristika që enimja, vetëm ku që zi kom shkruar. Edhe kartolina nëse kom dërgu, kom shkru ku që zi. Edhe kujtja kom dërgu në armatën Jugoslave, kanë shku i kanë mbledhë. S'kanë shku për shemëll në familje civile në për Kosovë me i mbledhë, por kanë mjaftu 5-6 fakte. Edhe i kanë marë në pytje, por ata kanë qenë shok që, ose i kom pas të familjes, ose shok me një kartolin për shëndetëse, për shemëll me një rast, përmendet atje grushti bashkuar, që kërkohet bashkimi faktikisht i deve tona, shokve tonë, të jemi të bashkuar në idet tona, të rrugën e liris, edhe atje ma interpretonin më vonë, ja do të thotë qka nën kuptonë në hetuesi kur ma prezentonin. Qka do me thonë grushti, pse kështu, pse me njërë ku që zekje shkryur, e tjerë tjerë. Edhe, për me përmbyll këtë cikër, se kështu është jetë ndështë e legjatë, në me vonë me 15 mars më arrestuën, në 1981, pasi që shpërthyën demonstratat në Kosovë. Po, pastaj, pasi u arrestuën, orës unë vetë, po edhe me ndonje tjetër në të komë. Po këthejmë edhe njëherë të demonstratat. Me 11 mars, u mbajtën demonstratat, me 12 mars e lëshunën një komtes në armatën Jugoslave, që ka shkryuar rilindja, do të thotë, dhe atë që e ka dhenë Komiteti Krahinori Lidhjes Komuniste Jugoslave me Mahmud Bakalli në kryje. Se këto demonstrata nuk ishin, po ishte një rebelim, një paknaci, studentve
të Universitetit Prishtinës. Kjo ka qenë kushte sociale në përmendje, kushte karakterit mos bëje mëdha ajo, po. Po, janë mendu me fshehat e në opinion. Ne dorën zemër kishim informata drejt për drejta se shumë shok, lidhje telefonike Prishtinën gjashën, edhe të regun që kanë pas karakter jo vetëm social, por si të tila. Kanë fillu si të tila. Kanë fillu. Pastaj, kur fillu me 26 mars, me 1-2 pril, i dhanë konotacion kretë tjetër. Po se u mërë qëndrimi Jugoslavë që i kanë dozë... Edhe me të dytin e prilit, gjithësisht me tretin e prilit, Fadil Hoxha grumbulloi aktivin politik në Prishtinë dhe ju mbajtë një fjalim dhe se si të sillen, do të thotë, strukturat politike karshi kërkesave të demonstruesve. Në vend që të ndodhte të këta të dilin në ball demonstruesve ta ullheqnin dhe të bashkohen popullatës, ajo kishte karakter gjithë popullor si demonstrat dhe kërkesat e tyre për jetësimin e Kosovës Republikë, pastaj që mbulon të gjithat të tjerat, kërkesat tjera, sociale, komtare, kështu me rrallë, ata dollën për të dënu, për të gjyku. Edhe kjo do të të ishte irrituese edhe në mesin e ushtarëve shqiptarë që kanë qenë anë e kënd Jugoslavisë. Kush e ka memorien do të të në regull dhe i kujtohet Branko Mamulla, pas rastit paraqinit që e vrajtën Aziz Kelmeni dhe i burgosën shokët e ti, e jep një statistikë ku në mes tjera shtot 42% ushtrinë Jugoslave përbënin ushtarët shqiptarët, nacionalitetit shqiptarë. Gjë që kjo edhe gjatë periudës 80-81, këtë përqindje e ka pasë. Se në moment që e kryinin ushtarët shqiptarë shkollën e mesme, i qonin nërmarë. Për jashtim do një, si kur ne kemi qenë matë moshuar pak, po numri ma i voglë ka qenën, edhe demonstratat thjesht neve në zonën, si me thonën, jo ndështë edhe të përgaditur sa duhet se si të silemi, ishte ajo një hoti, por ne filluëm jetën të bëjmë hiqëshme si kurse ma heret, por në shpirt faktikisht ajo rini e ka përjetuar shumë rëndë ndërhyrje në armatës Jugoslave me tankse në Prishtinë dhe në Kosovë. Ishte shpallë gjenje se të rëthimi, dhe më thonë ishte shpallë gjenje lufte. Në fakt e shpallën edhe... Prej 3 pril dhe me 18 pril të vitit 1981, është po gjenja së të tërëzimit. Ne ishme shumë të irritur atje, pastaj nuk i kemi bërë sa duhet respekt flamurit Jugoslavë, ata i kanë registruar këto të gjitha. Pastaj të bimet në bashkë. Të bimet ndryshme, qdo e lëndejat e zakonshme, edhe maheret, për shemëll, i kanë shëndru në mitingje politike tonat. Gjo që ne këshëm bashkë bisedu, dorën zemër, dhe krejt është normale, se ti s'mundesh me Slovenin ose me Serbin me folë për çështje nasionale. Është sështë e zgjidhën. Ka pas, për shemëll, për japë një rast, një ushtari, konqulit, e shtronë të pyetjen, a i si 18-vjeçar pa ndodhë, do thotë, demonstratat e tëllit e nishës. E ta është disa shokë që ishin ma të moshuar aty, për shemëll ka qenë i Haziri i familjes shokëtës, Radishevës, ka qenë i Skëndergashi prej Prizrenit, se i Dibi Tyqi prej Therandës, një milazimi ka qenën prej Rahovecit, një milazim tjetër, profesori i letërsis ka qenë prej Besionës, në biseda e si për problemi a dhona ti përgjegjen, a ishte i pak nëqën, pse Kosovës është republikë? Ne i thonim edhe këta të tjertë individualisht që ti thonim Mustafës që të mos meren me këtë problem, se kamen në nëzjerën të lashë, kër shpërthin dhe mësratat, veç keshin materialet kësaj fushë, edhe të tjerat, i kanë piketuar. Kështu që, dal nga dal, kur më arrestun, më pytjen që eshtrove, po këthehem aty, e kanë arrestuar edhe një shok të Therandës, por këta që i përmenda dhe ndonjë tjetër i kanë marrë në cilësinë në dëshmitarve. Po fati mu më ka pri që unë s'kam folë në gjuhun serbe, prej momentet që më kanë arrestu, vetëm në gjuhun shqipe. Edhe thëritesha në të drejtën kushtetuse, që e garantonte faktikisht edhe gjuhun shqipe si kategori kushtetuse me kushtetutën e vitit 74. Ka ndodhën kamarjerë, shqiptarëm kanë pru për këthys,
ata s'kanë ditë faktikisht me përkthy, por me kalimin e kohës me sollën në një bashkim Kalaveshin e Prorë Ushtarak këto gerë ka qenë përkthys, ai nuk mundi me përballoj, Mitrovicës ishte, që më kishte një orë si student, po, nuk mundi me përballoj. 6 orë më mbajtën në fillim vetëm me bashkimin, me pyet bashkimin dhe mi hëllon informacion që vërtet ky qenka armeke i pranon gjitha akuzat e tjerë, në vend që mu me pyet bashkimin, faktikisht unë ndiku prej me e dhe filloj të qaje, me gjithse ishëm vetëm ne dy në atë dhomën ku në mbanin, edhe më një shkres ma ka përkthyer bashkimit, e cilja është zonë që e përmenda ma herët, ta i shoku, dhe bashkimi s'ka pranu më të vijë si përkthys. Pastaj ka ardhën në një pror tjetër i Pantinës, Gjavit Shaqiri, të cilin në vonë, në vitin 1985-6, i kanë arrestuar me Rahim Ademin, Naim Malokun, Shabit Dërmakun, e shumë të tjerë në gjykatën ushtarakin Sarajevi, kanë grëbëllu për i krejt Jugoslavis dhe i kanë qua tja me i dënuën në 86-ën. Ndërkaq, si përkryz këtë që ishte, në fillim rjotja i prej një familje shumë të mirë, të cilin ma vone kam njohër, se kam njohër me ko, edhe filloj të më qërtoj pse unë politikisht po shprehem në atë mënyrë, edhe nuk i përkthen të kërkesat e mija të gjykatësi hetuësë. Hetimet i zhvillon të një kapiten i klasit parë, kapiten Milan Ranić quhej. Serb. Në gjykatë ushtarake në Ljubljan, kurse gjykatës, kryetari gjyqit ka qenë i Gjorgje Gjorgjevic, special ekip ka ndërguje prej Beogradit për gjykuar, pas të dhe të nishën srini shqiptarë aty, pas 5 viteve kanë këthyrë në Beograd, me gradën pre kolonelit në general është këthyrë. Si shë probleme kanë avansu për sukseset që ka rritë. Edhe, në të uësi, këta shokët disa nuk kanë qenë sa duhet si duke të përgaditur, vinte në konflikt kë përkthyësi. Dhe resa një rast nuk më përkthej se që ka dojshë unë, ata më akuzonin mu për politikë, për të ikë do të thotë përgjëtsis që kam pasën raporte me këta shokët tjerë, e mora përsi për edhe dola me qëndrimin se unë e përkrahi Republikën e Kosovës, i përkrahi demonstratat e tellit e nishës, gjithsesi kërkesat e demonstratave, të gjitha, se të gjitha kanë qenë në të arsyeshme, edhe e dënoj politikën Jugoslave, të lidhjes komuniste, edhe politikën Jugoslave me ndikim në Kosovën, kryje me politikanë si që ishin Fadil Hoxha, Azem Vlasi, Mahmud Bakali, ka gjavit një manë tjere, të mësio përmende emrat. Edhe këto nuk ma përktheu këj përkthysi, hynëm në konflikt, thash ose përkthej, ose unë thash flasë sërbisht, edhe më ka dytëru sërbisht këte me a thonën gjykacit hetuës, qka u të meru gjykacit hetuës. E një që në ta që e din sërbishtën, apo? Në mes tjera është mashtroj pyytjen, po tha ti po e dit ke sërbishtën, tha shun e di sërbishtën, po ti po ma kozon si shqiptar, edhe tha shun e shvizdoj drejtën time me përkthys, për me folj, përkthys i sa shëngjendje me përkthys e s'po një mirë gjuhën Shqipe. S'mo isha me thonë që s'po donë kjo se njashëm se frigosha që edhe atë mund ta burgosin, edhe thash, kjo është qëndrimi e politik, karshi politikës Jugoslave. Pa, din të që ke përgjësi o dënosh për këtë punë, absolutisht ashtë ndi për këtë punë. Edhe, në fund, këj përkthysi, Gjaviti ka hasë në konflikt me këta shokë që kanë lënën aty këto deklarata jo të favorshme për mua. Edhe unë i thosha, kur më balafaqun me një dy prej tyne, që ishin ma tarsimor, ti përkthyës këshyre punën të uaj si përkthyës. Këto jënë problemet mija, nërsa atyne ju thosha, jo, më si ndronin këto që ka keni thonë, se ata në fundit së këshin thonë asgjë, beso. Ju që ndroni pranë deklaratave të uaj, nërsa unë s'kam pranu, rast gjën nga ato. Edhe kështu kom kalu, mund të them pak ma letë edhe ma mirë, në korek më ngritë në këta kuzën, me 24 shtatorë një 1989 umbajtë seonca kryesore, 3 ditë ka zxata, jo? Umbajtë seonca kryesore,
Edhe një prej këtyne shokve, që kishte dhën deklaratë edhe vetë akuzuese gjatë hetuesisë, i ka demantu në seancë kryesore, që ka thjesht i ka raskapit atë gjyqë me dhënën atë që jo ka dhënën e prorëve të Federatës Jugoslave që këshin marë pjesë, sepse unë si kam njërë, nuk prezentohi asnjë, as me emër, as me këto gradat ushtarake, i hyqin gradat kur hynin me bashkëbisedu me mu, kanë do me netë tëra, kanë bisedu dhe ditë tëra, por ato ndërroshin të kuptohi, e haj me emër, me mbi emër, ja u numëroj të gjitha për shantajët, premtimet, kërcnimet që ja kanë bënë, edhe në fund e arrestuan atë. E që unë gjukat civile në Maribor, gjukat qarkot, për ta dënu, për në bas 60 ditve e liruën për sëri. Tash, me 24 shtator, ma shqiptuën dënimin, në emën të popullit dhe të shtetit, edhe kërkun me ungrit në këmpë, unë ungrita në këmpë edhe shikova salën, ku është popullit? Thash, nëse ju me ndoni se kjo është popull, për salën dhe karrikat, plotësisht keni të drejtë. Nërsa për shtetin keni të drejtë, se ju e keni shtetin në duart e juja. Më kërsnu kryetari gjyqit me nëzirë prej salës, e lezoj shpet e shpese, 2-3 minuta aty e fjallën përfondimtare që e lezojt, edhe menenin në 136 alineja një të kodit penal 3 SFJ-s, lidhje menenin 114, për prishje në rendit të vlaznim bashkimit dhe kundë revolucionit e tjera tjera, me shqiptun 5 vite bërgë efektiv. Prej këtyne, prej kësaj kohë, do thotë bërgën, kërë kini bajtër bërgën? Rëth 7 muaj e gjysëm kanë bajtën vezë që e vojnë i strashdizat për bërgë hetuës ushtarak në Ljubljan, afër stacionit e korridor ka qena në gazerma, një burg i rëndë që më heret atë vend si duket e kanë majtë për kuaj në kohën e Austro-Ungaris, që kanë qenën edhe matë nalta se këto lokalet në ngritura dhe të ngushta, një krevat ka qenën aty, edhe rrëth 7 muaj e gjysme më kanë majtën në atë burg. Në vetëmi në qanë burg, po. Në atë vetëmi, prej aty të mandem kanë dërgu në Kapedomë, pri mirë një është qujtë, në shtëpin dëshkuse, përmisuse, qujqin, po korektuse, në mirë në afrë Novo Mestës, pre treb një, si ka një 15 km në brëndit të ka pohorja një krahin qujtë në Sloveni, edhe aty më ndej më mbajtën një muaj me një dhomë kaluse qujqin, mirë po më ndej një zolimë më qunë një pljota 7 muaj më kanë bajtën edhe aty edhe pas izolimit më kanë qu me një të burgosër që lijat që i kanë pasën ma heret me një pavilion të burgut se 3 pavilione i ka pasë gjësit aty burgu edhe një rezerve ka pasën dhe në Kapedom më qunë gjithashtu me një dhomë po 2 krevat që këtu kom pasë një të burgosër të 5 një agjilajqin shumë bërë ishquar, nuk ka qenën përve pra penale politike i akuzum, por një shka tjetër për ekonomi. E ishte dënu në ushtrije? Jo, atë e kanë dënu në pej dhe i kanë sielën në 1981 në Milçu, kom burgjet për shqiptar, edhe shqiptarët i kanë shpërnda në për burgjet e Jugoslavis. Në mes tyne ka pas e onë Kapedom dhe nuk ka pas burg në Sloveni që s'ka pas burgosër politik shqiptar, por dhe të tjerë që i kanë shpërnda i tënë prej Kosove. Me atë e kam qëndru 13 muaj, me një tjetër për sëri 13 muaj ma pronën aty, edhe 6 muaj më kanë lënë mesin e të burgosërve, pastaj gjatë vujtjes dënimit më akuzuan për sëri që kjo është i papërmirësueshëm në këtë fush, po një kosisht edhe të tjerët shqiptarë së përmirësohen në asë mënyrë, edhe më zgjodhën mua, gjoja se unë ndikoj të ta, që të mos resocializohen edhe në burgë. Ne rrinim në mes veti, lunim në një kushetie. A kishtë të burgosër politik në atë kohë, që kishin si e nga Kosova? Në basë meje, edhe nga Kosova, ma pak kanë qenën, ndërsa nga Kosova kanë qenë që mund të në është probleme i vequen, dështë apo një 2-3 bënd me i theksue, ka qenë një shefki shatri, që vlavin ja kanë mbytën në Sarajevë dëntis në 1985 si ushtarë në ushtri, kënë zansë që ju ka pritë demonstratave i stogut,
ka qenë një Milaim Dervisholli, ju ka prit demonstratave Lepjanit, ose bashkë pjesë marsi demonstratave të Lepjanit, fushkosov jetën, edhe një ikanik që ka qenë për grupin pavarësia të dënuar në, o, në pej. Ikonin, kam qenë burgë dhe unë me të... Do shte e kene njohër nga burgu ikonin, në atje e kanë pru, po. Në Gjurakovës atje pasën pasën. Në tëllit e tretën e kanë pru ikonin atje. Edhe ka pas prej ushtris, mandej grupe të shumëta, mbi 200 ushtarë shqiptarë kanë qenë të dënuar politikisht në armatën zona e gjashtë është qujtë, në armatën Jugoslave, Kroaci, Sloveni, një zonë ka qenë, në Sloveni, mbi 200 ushtarë që i kanë dënuar. Me qindra e qindra sosh kanë marrën në pytje që si dëshmitar bashkëpunus e tjera tjera. Do të ka pas shumë aty të bërgosër, tash numër është problem me dhënën. Numër pëthuat dikun për 1200 burgosur, por prej vitit 1981, vitit 1989 që kanë kalu, dhe me thonë 1200 burgosur politik shqiptar që kanë qenë duke shërbyrë asë kohë në ushtrinë Jugoslave. Nuk di sa është të vërtet e... Këto të dhënën në pjesërisht të përmenda Branko Mamullën i ka dhënën. Me grupe të ndryshme, me gjithse unë edhe një numër të madha ty në e di, apo dhe, ose do të ishten për emisionin të ujë, ja vlen për të theksuar, për shembol, ushtari parë në armatën Jugoslave që burgosit ka qenë Bajram Morina, prej një fshatit të Therandës, ishë Suarekas, Samadraq quhet. Po, Samadraq, po, afrimi ka qenë. E ka pasën vetëm një motër edhe babën e nonën, futbolisti Balkanit kishte qenë. Diku me të pestin e majtë është bërgosë dhe Fadil Vata, për shembol, Murat Bityqi, Nasir Selimi, këta dy kanë bërgosë në Beograd, ndërës ka që Nasir Selimi Sarajevo, një Beqir Bekteshin Maribore kanë pru aty në Kapedon. Me fjallë tjera, prej 10 bërgosërve në armatën Jugoslave, në mesin e 10-ve jam edhe unë që më kanë bërgosë me të 15-in e majtë. Që t'jepin në kuptu, pas fjallës Fadil Hoxhës, që e ka dhënën, që kudo që janë shqiptarët, do të ndiqen dhe të bërgosën nacionalistët, i redentistët, bete balistëve, e tjera tjera, të i akuzuri një nësaj kohë, kanë fillu me njëherë në armatën Jugoslave, është ngritë faktikisht sigurimi shtetënor, ose kosi që është e njohër në histori. Dhe pjesa më e madhe e tyri janë dënuar për pjekje për bashkim, ose propagandë. Realisht ata kanë qenë pa mundë shumë të veprojnë diçka tjetër, përveç të bimeve, bisedeve ndryshme, komentimit në gjarive në Kosovë, të cilat të në konsideru krejtësisht si efekte armisor dhe ndënuar për to. Për shembull mot, tregova që në përmes shkresave dhe më janë zënë, dhe të ta, më zënë, po, më zënë, ajo shkresë, material faktik, por propagandën e kom bëmë dhe se kom pranu, isha pozicionu politikisht, edhe ajo më shpëtoj nga ndjekjet e më të tjeshme, së mundën me më lidhë me askendën në Kosovë, në grupë, se kom pas shoke me që janë dënu edhe ka, jo që së mundën, po, sigurisht edhe s'ka qenë interesi ty në, se këshin mund me nëjë lidhë, jo me bindu. Po dhe kanë pas punë dhe i në fytë, kanë qenë edhe ishin të ngarkuar, po me punë, por tash po i veqoj këta të tjirët, për shembol në një rast të këte pytjen që e shtrove, akuzat kanë qenë vetëm e vetëm pse kanë qenë shqiptarë. Edhe kodi penali RSFJ-s, kreju i 4-t, që e rokë prej 1914 deri atje të 239. 139 është një neni terrorizm. Po, atje pak ma të mbilta, po ka dhe më tej disa nene të cilë. Po, për shembol që e kanë përdos prestigjin e RSFJ-s, neni veçanta, kanë akuzu dhe kanë dënu ushtarë shqiptarë për këtë punë. Kishë ndoshta pa i bë ato vepra, por qëllimi ka qenë vetëm se ka qenë shqiptarë, po mërëshe. Kjo ka qenë e dhëmshme dhe e rëndë, edhe të rinë bre, si janë shte mundshme për shembol, i rio shqiptarë, se ka ditë mira qiftelisë i ka kënduat dy kongë, e kanë arrestu dhe kanë shtim grupë. Filimisht për shembol, po e shkëpus një grupë, në krye me Selman Fetaj dhe Hasan Kurti, Abedin Balen dhe shumë të tjerë, e kanë inskenu, gjoja se kanë dashtë me helmu armatën Jugoslave, ushtrinë. Akuza ka qenë e tila, e vërteta ka qenë krejtë ndryshe, por në mesin e tyne ka qenë Abedin Bala, një kryus, Ardashës, familja adhëtare e njohur ka qenë gjali Selmanit, Hapsonit, Balaj, do të thotë këtët korretisës, që me vonë dhe Redin Balaj u dënu. Po, Redin është lau i Abedinit është dënu. Po, e tash Abedin Balaj,
kompononte kong, shkrunte kong, këndonte kong, vizatonte mirë, janë ngritur një akt akuzë aty, vetëm pse në të 84-ën kërkoi faktikisht që të bëhet respekt rreth flamurit kombëtar dhe personaliteteve kombëtare si Ismail Qemali, Isa Boletini, Bajram Curri, Luiz Gurakuqi, Hasan Prishtina, etjer, portrete vetë që ka vizatu, ka kërku prej ushtarve të bëhet ndërim festës flamurit, për 28 nëntor, së bashku me Zymerin, një Zymer Krasniqin, që të një sigurisht, prej rasit besis, edhe një tjetër të prekazit. Ka qenë edhe një prekazit, një burë që ju ka bashku fatikisht, ka qenë për të tërvej për penale, po... Po ju ka bashkan gjithë këtyne, kanë ngritën akt akuzë. Dhe se edhe një greve bënëm në atë kohë, në korriku në së 84-tës, u morë si motiv dhe Abedinin e largun prej Kapedomit, e qunë në... Kurku qëndror të... Jo, në Maribor e qunë, në ndë e qunë në Koper, prej Koprin Celje, dikund me 12 janar të së 85-tës e mbytën. E këta kanë qenë të akuzuar gjoja se për helmim të ushtrisë. Kur ka ardhën përfundimisht gjykimi, i cili ka zgjatë 38 ditë, gjykimi ma i gjatë në armatën dhe në Federatën Jugoslave, seanca kryesore është fjala, ka qenë një grup 12 vetë nduket, apo? Ka qenë një grup të cilë dhe ka nda mandin 3 grupe, mbi 25 vetë kanë qenën, po në 3 grupe kanë nda, i të duhe zvëglu kanë ardhën, që mos tjetë grupi madhë, me prezentu, kjo ka qenë strategjie tyne, dhe ka zgjatën shumë gjatë, edhe në fund u hoqën akuzat për helmime, ju dhan Hasan Kurtit, për shembal, 13 vite burg, Selman Fetës, 14 vite burg, Abedinit, 10 vite, 11 vite, një Feriz Veliqit, e kështu mera, dhe kështu mera. Dënime kapitale, për edhe dhunë shumë i kanë mbajtën, do të gjatë hetuesis në armatën Jugoslave. Për shembal, Abedin balen me zingjire kanë mbajtë lidhën shumë të në kohës. Edhe në hetuasi. Për radiatori, shpesherë. Morë edhe për radiatori, për edhe kështu me zingjirë këmbadoraz e kanë lillën, pa mëshirë shumë janë cilën, edhe në qeli kanë bajtu kryesisht vetë, a kesh parasysh, në të burgu në shtarak që e përmenda më heret. Edhe, për i grupeve do të thotë, këj ka qenë grupi ma i malë, por ka qenë edhe një grup tjetër, me një doktor afrim... Kjo është kjalla për burgjën Sloveni, që kanë që në të kohë se që i kanë sjenë... Për gjukatën në shtarake, që i ka denu dhe në shtëri është jala. Ekskluzivisht për këtë pjesë jëmë të folë. Një afrim për praniku i Dibrës, me shok është dënu, me në fri lekajnë, me një... edhe 3-4 të tjerë, bile një medresist ka qenë mesin e tyne Ismet Berisha, prej këto komunës Besionës, ka qenë në mande një Galip Zhilivoda, Gjali Vlaut, Aziz Zhilivodës, që ndërlidhe i faktikisht akuzat të ndryshme, por jënë zgjell tash personalitete të familjeve shumë të njohëra. Në Frin Lekaj, ma sigurisht e një edhe të një veprimtar medaljen nga burgu sidomos, po edhe në atë kohë si tri që kanë qenë i mrekullushëm. Por edhe Aziz Zhilivoda, Galipit që është dënu, për shemën, kryet grupit, nuk ka qenë rasisht i përzgjellur. Këto krejt, Armata Jugoslave i ka konstruktu në të mënyrë që me goditën qështje nacionale, thjesht edhe në Kosovë, duke i dënuar këta dhe me imbajt me vite të ratje. Si e shpigoni faktin që për këto dënimet në Armata Jugoslave nuk i është bëri ditur opinionin, nuk është shkruar farin, nërsa për dënimet tjere ka pas në opinion fjallë? Në këtë rast... Apo ndoshta nuk është dhonë për një publik gjërë, mund edhe të këtë lejmru në Sloveni, po në Kosovë... Absolutisht jo. Sekrete kanë qenë kryesisht. Të gjitha kanë qenë në sekrete, i kanë bajtë. Ku ishte qëllimi kësaj që të thuaj se një gësë që armata në regullë, se në armata është gjithë shka mira, po ku ishte një qëllimi? Pikrisht këtu ka qenë strategjia aty në që mas... Armata është unike, që nuk ka depërtu, dhe me thotë në armiku në armatë. Armiqët numerikisht pak kanë qenë, këta në fakti kanë frigu ushtarët në gjatë të bimeve të ndryshme, ta kesh për asysh. I kanë qujtë më njësë smotra që i kanë bajtën, dhe kanë bajtë fjalime, sigur se për rrasin tim, kanë lezuur dhresa, në redba, sërbesht i kanë thonë. I ja kanë dhonë një profesorit të gjuhës Shqipe me lezuur rrasin tim, a unë shokat e e kom pasë. E ota që kanë provoku, nëse nuk e lezën,
Me arrestue, nëse e lezon, s'pas ka lidhje me to. Ai edhe e ka ditë, edhe i kam thonë, nëse tipet rastit, i ruje vetë veten, pak nëse më rëndon, kur zhës, që në ndodhë, dhe në maheret i kemi planifiku disa në gjarje në, edhe kur e ka lezu, kjo janë të me ru shtarë shqiptarët, kjo kush po e lezon, do thotë për shefikun që bërgosë. Si armika, po dhe poshtë e nalë. Në kretë Jugoslavinë, këto janë në armatë, janë lezue. Por, jashtë gazetat, ose revistat, asë njës kanë lonën të lonën, a informacione nuk kanë lonën, i kanë rujt top sekret, deri sa ndolli rasti paraqinit, atëheru dhe të ru Branko Mamulla, medalën me një ftyrë për një ministri. Po, atëheru, ju dha dimensioni veçanta, ju dha dimensioni si sërë. Po, edhe dronën, edhe për të kaluar, numërin e sa grupe armisore jënë dënu e kjera tjerë, ka dhënë dronën a shumë aty. Pak din opinioni për dënimet në armatën Jugoslave, realisht pak është shkruar, unë nuk di, unë kam përcjell të gjykime prej të njështë dheri sot, por endë një kërë zdona i dimensioni meritori në gjithë atyre bive, në gjithë atyre shqiptarëve që ndënuar, anë e këndë burgjëve, anë e këndë kazemëve të Jugoslavisë, me nëjë prej Macedonisë dheri në Sloveni. Po Sloveni që ditërisht ka pas një pjesë ma e madhe e tyne, si shpjegohet kësi? Apo i ka ndërgu në Sloveni për mbajtë të dënimit, apo dhe jënë dënu atje? Ja, në armatë jënë dënu, këta në përmes kazermave që jënë grumbullu, që limi ka qenë në përmenda, jënë me ugoditën, si është dhe fjale urtë, me një gjutë me dytë vrame. Këta me sakrifiku, si është arë nërsa familjet me ugoditën në Kosovë, që të mora shembol, për shembol një për Aziz Gjelivodës dhe familjet në ndryshme tjera. Por në Kroaci, për shembol, kanë bërgos gjatë kësaj periudhe shumë të bërgosër, në armatën Jugoslave. Kemi në 82-ën që janë bërgosë. Bosnë po ashtu e në bërgosë. Kemi në 83-ën, 85-ën, grupe shumë të mëdha. Gjatë 80-ëve. Po, për shembol ka qenë në Basri Ibrahimi, Skënderi Bishi, Skënderi ka qenë edhe... Skënderi Bishi, po laj, mande ka qenë në kë... Drejtori Këshillit për Drejtat e Njeriut... Begjeti Shala, kanë qenën edhe shumë grupet tjera në Zagrebën, në Zarë kanë dënu e Shqiptarë. Mandej në Bosnjë gjithashtu shumë ka pasën të dënu. Bosnjë, Malëgjisë, ka pasën Jugoslavi, ku një këtë. Në Macedoni kanë dënu në armatë shumë gjatë kësaj periullën. Bile në Macedoni dherin të elët e nëndën kanë zxatë. Se në disa, për shembëllë, republika tjera si Slovenia, Kroacia, pak... Ka viti, pas viti 86-87... Ka ndru qëndrimi. Pa, ndroj situata, edhe politike në gjashëm. Kështë shije se Jugoslavia është ka filimi shpërbërës edhe Kroatet koptuat e ka kanë posni. Mirë po, nuk i lenë pa i godit e përmenda pak ma parë shkaraz e edhe e prorët ushtarak shqiptarë në armatën Jugoslave. Bile po të tregoj, 1981 në janarë vdeq, i vetëmi general shqiptarë në armatën Jugoslave ka qenë e Temreqica. Po. Edhe vdeqaj në Kosovën, mora si informacion, edhe atit sigurimit që e kishte në bikqyrje i Kosit kazirmen, me një orë erdhe prezentoj atje ku në majshin orë politike për orët ushtarak, ja shtrova pytjen, si është e mundshme të mos përmendet një general i armatës Jugoslave e Temreqica i cili ka ndruar jetë, për shembull i thash me 15 janarë, të sëtelë të nishës, ndërkaq një e prori thjesht Macedon, Bosnjak, Serb, Sloven, Kroat, Vdes, edhe na jep njësi informacion edhe kërkoni me e bën një minut në dërim këto në armat. I shkoj pak buza në gaz, sionisti madhë ka qenën, edhe tha, këtë përgjegje, mundë me ta këthuj ma vonë, se tash për tash është problem me ta këthuj. Po po mbe fason që ishë pas ka vdek, tha i general, tha, shqiptar që pëthu ka qenë. Do të thotë, një janar të altë nishës është tjala. E tash në të altë nishën me avonë shpërthujnë demonstratat, edhe erdhe në mestjera shë më tha, sa isha në hetuesi atje, ku i kje general të armatës Jugoslave. Pyjtje në parë ma shtroja, ha kuptonë, edhe vazhdojnë mandaj ato tjera, si onë të rëndësish me ato biseta. Por duhet të përmendet rasti grumbullimit e prorëve ushtarak shqiptarë në armatën Jugoslave, prej Slovenie, prej Kroacije, prej Serbije, dhe i kanë bë tubë në gjykatën ushtarake në Sarajevë, i kanë dënue. Aty ka qenë Rahim Ademi, aty ka qenë në kë gjavet
pantinat që ta përmenda i përklyz që e kisha. E kanë qenën shumë e shumë të tjerë ushtarak shqiptarë që kanë dënu me dënime ko gjatë majme. Edhe në i Maloku ashtu ka qenë. Prej Slovenije kanë dërguen, Bosnije kanë dënu. Por në madë fund në imi ka shë u këthy, e kam bajt një pjesë dërimi në Slovenije dhe... Edhe kam bajt në Slovenije, kështu me rallë ka vazhdu veprimtarinë politike edhe pas burgur, pas e që ka dalë, në të shoshin kultu artistike mi gjeni kështu me rallë. Që do me thënën, armata Jugoslave nuk ka mundën me te kaluë edhe këtë kategori të shqiptarve pa i dënu, me gjithë me gjdo kusht armikë. E ta shdo shqiptar që i kanë di vetën shqiptar, e pa mund shme ka qenën, mos me folë, mos me komentu dhe mos ratat e të dhe të nishës. Bile-bile, fitoj e përshtypjer shpesher, edhe të vdekurit, zgjoheshin nga toka dhe të thresnin, të mendosh, të punosh për lirin e këti poplë dhe të këti vendi. Pasi e keni kryer dënimin, pasi ju kanë liruan nga burgu, e një kryer në Kosovë, cila ishte po ashtu burg, po thuaj se, në vitin 1986, apo? 85. Do thot, 10 muje gjysëm kam qëndru në armatën Jugoslave, më kanë arrestu. E pjesa tjetëra është llogarit, ushtri është llogarit? Ja, ashtu kam betën, pas ushtri, po burg faktikisht. 5 vite burg efektiv në Milan, edhe tash në majtës të 86-ës jëmë këthy në Kosovë, do thot, ishte një gjendje shumë e rëndë ekonomiko-sociale, edhe ata të cilët punonin, të ardhën ati kanë pas shumë minimale, si kur këto rastet sociale, sot qeveria jonë që i paguën, për shembal, 70 euro rogë kanë pasë, dhe varvimi e shkatron të ekonominë atë ko, dhe ne mos kemi pasë kur farë të drejtë elementare, asë të mendojmë për shkollim, asë për punë, asë gjënë. Kemi bëm punë në familje, punë të randa, fizike, unë përmbjetezë, të shfar dhe punë që është të punë përmbjetezë. Edhe kështu që nuk jemi ndalën, kur fillun me dalë shokët prej borgjeve, e fillun faktikisht vizitat njëri tjetërit, takimet, kontaktet, aktivitetin se kemi ndalë. Do të të kemi bë, aqë sa kemi mundë me bë, ma te për jo, por me heqë dorës kemi heqë, po dhe utba nuk rrinë të indiferentë. Por shembol, Sabri Sherifi, një me këtimin, a është lëshu pak para meje, një aftë kanë shku e kanë marë në shtëpe e kanë qunë kamenicë. Pas ju lirova unë, mu nuk më marën, e marën mikun tjetër vlajnë e ti Sabri Sherifin, profesori Gjusa i ka qenën, këta kanë qenë dënu me këtë organizatën marxiste-leniniste e në krye Hydajet Hysenin, në Gjilan që kanë qenën, edhe me Basri Musmëratin, me Basriju, me Ilmi Ramadanin, me Nazmi Hoxhën, po, gjithë këta që kanë qenën, edhe i kanë marën, do thotë, fillunat mikun, sa driju në me marën në pytje, edhe pse nëntorë në shunë të 86-ën. Dërsa mu fillun të 87-ën tash me marë, jo ma heret. Shumë interesant. Kallon e pushu pak? Po, dhe në mirëshën... Në të këshur ka po levis, ka po shkon... 3 ditë, për shembëllë, 2 ditë, 3 ditë, 3-4 orë, 5 orë, kur të mirëshin ma shpesh, të majshin ma shkurt, po qëllimi ka qenën veç me i maltretu këtë kategori, si kategori, edhe mua më marën, më mbajtën 3 ditë në të 87-ën, 7-orë, mirë po në të njëjtin interval kohorë filluën faktikisht me bëtë diferencimin e prorëve shqiptarë që ishin të arsimur në milicine në atë kohë të Jugoslavisë në Kosovë. Shumë është interesant. Pyetjet kanë qenë shumë rutinore të këtyre, edhe qëllimi ka qenë vetëm me të komprimitu para qytetarëve, para bashkombazve. Të mendu ata që po të marin ty në sytë popullit, po të pështin, po të shanë popullit. Kjo logika dhe ideja ty në ka qenë, një edhe dyta e kryshin argatin e Serbisë. Mere, më zbonë kur gjëheqë. Kjo ishte, do të thotë, një loj strategjie. Për shemëll, Serbë të Udbash ka ndohë me mu 6 orë ka qëndru një Udbash aty, mu më qëllo Trajković. Asë një fjallë nuk e ka folë, heqë. Kurse këta që ishin me përkatsi nacionale shqiptarë, mi e thonë,
Këta u më ndoshin me do provokimet vogla, po është në altrat veprës ma heret, kontaktet, misin, pse po shkon, pse po vjen, pse i pranon ato, atjere tjere, ke qenë këtu, ke qenë aty, si loj prala këto ishin. Këta më ndoshin me gjdo kusht me kry punën dhe tyra caja jepnin ata. Nuk delshin jashtë saj, sepse edhe dijes kishin, por edhe dhunën e kishin si moto, por nuk e kanë përdor fjala vjen në këtë rast dhunën, se s'kishin arsye, nuk ishin i arrestum, apo dhe, se me pas qeni arrestum ndoshta, por të mbajshin veç në izolim asisoj. Edhe kur fillun shokt me të madhe me dalën, po e përmendi edhe një rast, do është për të përmend, doli prej burgut motra shiretës, qefsere malaj, motra salimalës, këta të dënumë kanë qenë në Albani Kosin me Emil Krasniqin në të teljet e tretën. Kur dela jo prej burgut, i vdes gjyshi, e merë udba, merë me mend njëtën ditë në Kamenicë. Edhe atë shqiptari, kanë thonë, edhe atë bashkëfshatari ka pas dy udbashkë me keqja të goshit. Kjo ishte e të mërshme, e dhemshme ishte. Që një pjesë e njerëzë besnik, ma te përsësa që ka kërku e vetë Jugoslavia tjenë besnik, mirisht. Shumë sakt, mirë po, familjen malaj, atë shumë i kanë maltretu, sa ide nuk e ke. Këto 4 fëmi kanë qenën të dënur të Halil Malës. Halili vetë në Gjermoni. Dy vajza, dy djemja kanë dënu. Që ka me e ke që janë klasën e 6, 7 ose 8 në shkollë fillore, dy vajza ja kanë prijashtu prej shkollimit, pa të drejt shkollimit. Kjo është, do të thotë kushërirë e gjithmalës, për ndryshe Halili. Të ndrojmë temën e bisedes, po Shefik, se për burgun mund flitet edhe ju me një emision, po dhe 15 emision edhe nuk mund të shteroj krejt biseda. Prej majt e vitit 2012, jeni caktuar në Komisionin Qeveritar në përnjohje në statusit të të dënuarve dhe të përndekurve politikë. Komisioni ka filluar punën, po deri ku ka arritur? Për informimin të ujë dhe qikuzve të ujë, komisioni është të melu me 10 shkurtës 2012-ës, kryetar ka qenë Hidajet Hyseni, me antar tjerë, nështë ta s'ka nevoje. Nisma ishte edhe shërqatës burgosëve politikë Kosovës, se ishte insistimi shumë vjeqarë që të vjedri të kjo. Ase po këthejmë pastaj këtu, veqë antarë të komisionit kanë qenë Basri Ibrahimi, Rahim Rama, Halit Krasniqi, Mazlum Baraliu, edhe Qeram Telqiu, fillimisht. Më ndih më vonë kanë ndru. Ndërsa, shoqatat bërgosve politikë, prej themelimit saj, fillimisht si Fondacion Solidar, 1996, të shtatën, 1997, në shtëdruë në shoqatë bërgosërëve, ka punu në atë ko, ka qenë organizume, ndoshtë të ndërë subjektet, ma të organizuare, mund them, që ne kemi qenë edhe pjesë edhe këshilit për drejtat njërjut, pjesërisht edhe partisë parlamentare një numërt kësaj shoqate kanë qenë, po edhe në subjektet tjera në LDK e kështë me rralë, dhe punën e vete ka kry sa ka mund dhe sa ka dit. Ndërkaq, pas luftës, gjithashtu është marën me të drejtat e të burgosërve, që mbetën në për burgjet, pengje, u marën shumisa për i tyne në burgjet e Serbis. Ka bëtë ubimet të ndryshme, greva, besa edhe, greva urije jo në organizu në atë ko për lirimin e këtyne të burgosërve, edhe realisht ishin pëngje ma te përse pak ka post bërgosër politikë, për shembl shok të Bajrush Gjemajlit, Avni Klinako, të këshin hoti, në gjashëm, kurse të tjerët ishin kidnapu si qytetarë, por me akuza, faktikisht të njejta që farë neve në kanë dënua, që në 25 në këndej, rëzhimet antishqiptare, rëzhimet Jugoslave. Edhe, ideja lindi që të mendojmë edhe për vetë vetën si shoqat për themelimin e ligjit, për njojën e të drejtave të kësaj kategorie kombëtare, shoqënore. Gjatë punës që ka punu si shoqat, ka arrit të bëj ligjin, dhe ligji
nuk ka shku në përmes qeverisë, qeveria nuk e ka bërë ligjin, por e ka bërë shoqatat bërgosre politik, me 29 shkrime, ka procedur në kuvend të Republikës Kosovës, edhe ka kaluar në kuvend pas një vot kunder. Edhe vetëmi ligjë që përfshin rejimet anti-Jugoslave që kanë shkel të drejtat elementare të kombit dhe të dhejot shqiptar, prej 2 marsit 1913 e deri me 10 qershor 1999. Këto, pasi që u bë ligji, pushoj një kohë, se kujtoj në tetor të së 2010 ka kaluar ligji, parlament, 2012, që e thash pak ma parë, u themelu komisioni, edhe më më kanë marë në aty si sekretari komisionit me punu, nga pozita këta shokët komisionit, kuptohet, jo këmë përgjith ftesës, kemi fillu, kemi punu bashkarisht, fillimisht arritëm me qeverinë Republikës Kosovës, kryeministri ishte në atë kohë Hashim Thaçi, edhe lidhëm një marrëveshje komisioni qeveritar me qeverinë për kompensimin e ishdënuarve politik të Kosovës në shumën prej 55 milionëve, me 4.197 të dënuar politik. Se ka pas të ishte dënuar të cilët s'kan aplikuar dhere në atë kohë, e kan aplikuar më vonë, ashtu numri, afer 12.000 ka arrit numri për gjithshëm, por për kohën që po flasëm, basi u arrit marveshja 2013, në fillim të prilit 2013, së bashku me qeverin, filloj edhe aplikimi, se u ishte një fazë para përgatitore, bërja regulores, punës, aplikacionit, formulimit, do thot, i aplikacionit, teksteve, kështu me radhë, edhe në prill ka fillu 2013 në aplikimi, që ka zgjatë 2 mojdit, aplikim intenziv ka qenën, se normal që nuk e mahor të drejta dhe sot me aplikus, ili do aplikus, edhe filloj punën. Mirë po, mjetet i ka nda tek 2014 në qeveria, 5 milion euro për 2014 që kanë përfitue një numër i konsideruarit bërgosërve, 10.500.000 euro 2015, 6.000.000 2016, 2017 dhe për 2018. E tash planifikimi që brenda 5 viteve me përfundu këj projekt, nuk ka mund për arsye se 2013 qeveria nuk qiti mjete. 2014 ishin vetëm 5 milion. E tash nga 10 milion e gjysëm, nga këto që janë ndajtën, edhe 8 milion mbesin e diçka për vitin arshëm. Unë besoj që qeveria këto mjete me ligjin bi buxhetin që të bëhet në vjesht të këti viti, edhe për vitin arshëm do t'i procedojnë. Gjithsejt, kanë përfitu, ishte dënurit prej 25 të sekëndej, që kanë qenë gjallë, ose të vdekur me bashkëshorët e gjallë, si kategori, mandej kemi shku, komisioni u ka dhonë për parësi femrave, kanë përfitu, edhe me radhë kemi ardhën prej 25 7, 8, kronologjike, kemi më rritë deri në 1989, tash që jemi, do të thotë, duke punuar. Tash ka fundi, faktikisht. Komisioni ka punuar mirë, në këtë fush, te e për të angazhum. Zotri Shefik, qatë procesit të punët që këni bërë në komision prej fillimit e dritani, a ka pas në rëpërjuhet që ka mbetë të stagnu procesi për rësujet të mos pagesis nga qeveria të komisionit dhe të dëmtuarve? Në fakt, qeveria e ka ndajt mjetet si pas ligjit bi buxhetin për çdo vit nga 10 milion e gjysëm, 2015, 2016, 2017 dhe 2018, për këtë vit, do të thotë. Ndërkat, qeveria i së Mustafës, si ka ardhë në pushtet, e ka dëmtue komisionin nga dy fusha.
një, i skadoj mandati me 8 shkurt 2017, në fakt me 8 shkurt 2016 të komisionit, ajo nuk e vazhdoj me ko, edhe aty në sjeli gogjat e lashe, për një 3-4 muaj, mandej e vazhdoj, por me vënis, komisioni ndru pak përbërja, kur erdhi faktikisht një zoj maloku me mbiemër prej kuvendit, ajo s'ka asistu në asnim ledhje, si subjekte ka dërgu LDK-ja aty, nga pozita e kuvendit, komisioni për legislacion dhe mandate, që quhet. Mandej, nga shoqatat bërgosur e politik, shkoj Elmira Madani edhe erdhi Berat Luzha, ka funksionu, ndërsa antarët tjerë, që në kanë drullë që Ram Telqiu dhe erdhi Sakshabani nga Ministria Shëndetësisë. Se jonë caktu me Ministritë, përfasimin shoqatat gjithësisht kuvendi, ka një përfasus në, si parashihet me legjë, në komision qeveritar. Në këte aspekt në dëmtoj shumë, mirë po dhe në fushën e pagesës për sekretarin dhe komisionin. Për 21 muaj qeveria Isa Mustafës nuk në kanë dajt mjetë për punën që kemi bë. Paramendoje 16.500.000 euro i kemi procedu për ato 21 muaj, që i kishmi mjetët pa na paguar pa paga. Nuk e beson, po thuja askush, që në Republikën e Kosovës, në vitin 2016, 2017 dhe 2018, nuk të paguar qeveria. Kjo është një pabesushme. Kryetar është Rahim Raba, momentalisht, i komisionit dhe këta shokë që i përmenda antarës. Dhe burgosur politikë. Po, të burgosur, kryesisht jënë të burgosur, dhe punët shkojnë mirë, përsëri me përkushtimin matë lartë punohet, aplikacionet do të materializohen me akgjykime dhe fletëlshime nga burgo, me kusht që me qenë aplikacioni komplet, kuptohet edhe shkresa tjera për bolesa administrative, si që janë letër njoftimi e tjerë, dhe logaria bankare se mirët e ti qëtë thesari në përmes Ministrisë Punës, ne i qojmë kërkesat, vendimet edhe atje Ministria Finansave, gjithësisht thesari e bën pagesën, se ne zbëjmë pagesa këto në komision, shkon puna mirë, e kemi edhe tash një stagnim, do thotë qeveria Haradina i kur erdhe vitin e kaluar na e bëri kompenzimin për ato mjetet që s'na i kishte bë pagesën për punën qeveria paraprake, edhe qeveria Haradina i edhe ja vazhdoj mandatin komisionin, se vetëm për një vit e kishte, tash për një vit e ka, derin shtator mandatin, edhe sekretaria do thotë punon, është rritë numri i punëtorve, sepse pak ishim, tash jemi 4 që punojmë aty, e bëri pagesën për të dy vitet, edhe 2016 edhe 2017, mirë po edhe për këtë vetë në këtë fush ka stagnu, edhe qeveria Haradinaj. Ta shku është pengesa dorën zemër pas kërkesës me shkrim që kemi bë, nuk e dim, por besoj që me kalimin e kohës e kryin obligimin e vetë ndaj komisionit dhe sekretarisë, për t'i kompensuar për punët që e bëjmë. Për ndryshe puna e cënë mirë, aplikus ka, një dit njavët punohet në sekretari, mledhjet regull të mbanë dhe i shqyrton aplikacionet komisioni, minimumin një herë njavët mblidhet, po rastet veçanta dhe 2-3 herë mblidhen në javët, për arsye se si kur vitin e kaluar në grumbullon mjetet, për një muaj e gjysëm i kemi procedu 6.500.000 euro. Do të të aty punë voluminoze dhe është dashtën shumë e punu. Nësa ke ministri që nuk i ka budget 1.500.000 euro, edhe i ka 5-60 punëtorë që punojnë edhe kur gjësë bojnë, mjerisht. Po, është një pytje që speciali kemi shtruar e kemi diskutuar edhe me ju, është jale për të burgosërit e vitit, prej vitit 1925-1951, periuda e qeranije si koha e Levizjes Nacional Demokratike Shqiptare. Prej tyre të gjallë
me sa dihun në kasnja, mund tjetë në dënje po shumë të rallë, ndërsa ka për i tyre që kanë familjar, kanë gra për shemëll. Dhe si do të si rjedhë punë e tyne, kanë mundësi nëse nuk kanë dhonat, nëse realisht nuk ka dëshmitar për kohën e lirimit nga burgu, se jo, gjithë burgosit politike kanë marrë fletëshimin nga burgu. Një pjesë e madhe nuk kanë marrë kur falëshimi. Pastaj janë një pjesë e dëshmitarve që nuk janë gjallë, që nuk ka mundësi që të dëshmohet se ka qenë burg, edhe pse dihet mirë filli që ka majtë 10-12 vjetë burg, po si mund të aplikohen këtë mënyrë për këtë kategoritë njerëzve? Sa i përket pas 25 sekondej që kanë fillu në atë kohë me ligjet i kanë pasën faktikisht divizionit ushtarake, kanë qojtën dhe gjyqet ushtarake, kanë funksionu. Me kalimin e kohës pas 28 se mrapa i kanë arrestu e do thotë si që quhet e poka e izolimeve të kohës në atë kohë që i kanë marë prej këtu i në gëllja toke. Në mire vetë po, vjerën për atë gjyqit në atë kohë. Nuk i kanë dënu fare, një numër të matë të tyne, nuk i kanë dënu, mirë po i kanë dokumentacionet, sidomos këta në Kroaci që i kanë dërguhe, kush ka vujtë dënimi në Kroaci, e bëjnë kërkesën, u asjelin dokumenta ta që sa kanë, apo dhe. Në Sloveni gjithashtu është, në Goljotok, Kroatët e kanë bërë regjistrimi se kryesisht masën matë madhe i kanë përplasë në Goljotok edhe fletëlshime të gjitha gjindën edhe une i kam të gjitha në sekretari këto dhonëna të asaj kohë. Kush e ka vujtë në burgo në Goljotok të gjitha dhonat faktikisht i kemi edhe ne vetë, plus Kroatët ja dërgojnë nëse ka gjykime në gjashëm. Ndërka që për pjesën tjetër në Serbi kanë të lashe që po nëzirin, disa po sjellin fletëlshime, sigurisht në për kanalet të ndryshme. Me advokate, me pagesa e me korupcione. Më ka thonë një prej aplikuzve që ka qenë drejtë për drejtë nishe dhe ka marrë edhe akë gjykimin edhe fletëlshimin. Ja kanë lënë drejtë në kapedon të nishit, do të të në burgë. Mirë po, hezitojnë, nuk shkojnë njërës tonë, gurrojnë, kanë të drejtë. Gurrojnë, kështë dhe friksohet. Krejtë është normale, ajo pikrisht i detyronë me ngurruhe, edhe nuk shkojnë, se për nëryshe edhe serbët do të, si pas ligjeve tyne, se këto ligjet si kanë dërru, ato matëhershme t'i kanë pasë, e bënë kërkesën me shkrim, janë të obligu me të përgjigjë. Mirë po, shumica prej neve nuk e bëjnë kërkesën fare, edhe nisin nga aspekti që s'na japin edhe s'kem qka shkojmë. Mitrovica Sremit po alëshën, shumicës, po këthehem të pytja, televizja nasional demokratike shqiptare, prej tyre, një prej dëshmitarve gjallë që është, që është dënu me ta. I ka qëndru shumë kohë në burgë. Edhe në burgë ka qëndru derin vitin 1959 në Nish, në 59 në mandeje ka ndërguen burgën i Drizovës, kjo është Recep Bunjaku, i arrestuar dikun janarin e 27-ës. Ka qënë fillim ishte dënu me vdekje, pasaj 20 vjetë burgë. Kjo është gjallë dhe sot, i ka 19 vitë edhe shumë vitalë. Do thot edhe, qëka është me e mira enciklopedim veti është. Ende i njeve dhe i din të gjitha të atëbërgosër të cilët kanë qenë. Ka kujtes fort. Që për keqardje fjalla vjenë unë një më majri shumë se haji, dhe nuk i din, do është një numër qovë, ka mund me fillu me harru që kemi vujtë dënimin me ta në Kapedom në Sloveni. Ndërka që haji i mba në mendë. Si bazë orientuse që mund të orientohen njës lirisht edhe është i palodhshëm. Ko e një, ko e din, do thot ja krynë punën. Për atë që se një, së është e sigur, thot jo, nuk e din, nuk e bajnë. Mende dhe u krynë punën. Tepër nivele ka ndërgjegjen. Ndërkat që të tjerë nuk ka gjallë, ishte dënuar politik të viteve 20-a, nuk ka, sepse ka qenë një hamdi gruda këto prej Komaranit të Drenasi, ka qenë një Tasin Pajaziti prej Ferizajit, ndo një tjetër të mësi përmenë me emra, në ndërkohë kanë vdekur këta. Naturisht. Por bitë gjitha këta duhet bëjnë për pjekje në arkivat Kosovës dhe në arkivat regionale, se arkivi Kosovës nuk e ka pas materialin të propunuar sa duhet dhe si duhet. Në nëntorin e 2016 se kanë shpëndane për arkiva regionalit Kosovës. Shumica për i tyre mund të gjejnë dokumentacionin arkiva regionale, që po ju përgjigjen jashtëzakonisht mirë
punëtorë tepër të mëdhej janë këta të arkiva që e pajisin me dokumente. E tash, nëse dikush e gjen në arkiv të PEJ-s, edhe vjen një aplikues tjetër thotë, po jo bas ka se, baba im ashtu, kështu ka qenë atjera tjerë, fakt i kanë edhe regjistrat, i kanë do të thotë një libër që regjistrin veç e kanë majtë evidencën, në dy faqe të mëdhajën, po i kanë edhe akgjykimet në shumë arkiva regionale dhe në arkiv qëndror të komunës Prishtinës, Besianës, Drenasit e kështu me radhë. Me që jemi ka fundi i emisionit, po vërësisht në nuk kem kohën e kufizuar, mund të vazhdojmë po të donje dhe më tutje, një pyte që do duhe ndoshtë atishtë në fillim, po që tash më këtujen kujtes, është fakti se keni njohur më jafë mje me Tus Krasniqin edhe cilë është përstupja juve për atë njëri, cilë është përstupja, ndikimi, mënyra qysh, ju është qasë njerëzve, sepse ka qenë një personalitet shumë i veçantë në historinë e Lëvizjes Kombëtare. Unë po të tregoj personalisht për veti, me gjithse po flasën vetën e parë, ndoshta këtu ndihem edhe më skeqi, ndihem keqë shumë, shumë më mirë do të kisha folur për njerëz, do thosë sa për vetë vetën. Me Tushin, si personalitet e një prej vitit 1973. Edhe në rrethin e Dardanës dhe Gjilanit, së besoj që ka njeri që nuk e një, sidomos të moshuarit. Edhe prind tonë kanë bë beteja, jo në zhvillu gjatë luftës dytë botnore në atë pjesën tonë, me Tushin atë ko ka qenë i ri, por tregojnë që ndaj kosasit e kanë të lindur një loj filozofie shumë të veçantë të fushës nacionale. Edhe është fati mirë që shumica prej tyne kanë qenë të orientuar drejt politikës kombëtare, përfshi edhe babën e me Tushit, kushërit e ti, e më vonë gjenerata e re, që kanë dalë Besniku, djali e ti, Mungesu dënu një 1983 me 9 vite bërgë, e Mirë Krasniqi më vonë u dënu edhe i me 14 vite bërgë në grupën Elbanikosit, edhe gjenerata do thotë më vonë shme kanë dalë në prej tyre. Edhe të regon të baba që me Tushi është një ndër, me kanë dëgjue ndër mësusit më pedant ka qenë, do thotë edhe i gjatë, edhe për nga natyra i bukur, po jambël ka qenë për çdo fshatar të rrethit atje. Ajo e ka bo modest. Unë edhe kam dëgju, për edhe kam lexue shumë për te, dhe njerës kam bashkëbisedu cilë të kanë njohur me Tushin, por edhe kam shkruar pjesërisht. Po i kam qitën në letër për te, personalitet i për masave nacionale është, mirë po, ne po zbehemi kam dronë edhe figurat, edhe kur po flasëm, edhe kur po shkruim, sepse ata që duhet të shkruin, sot s'po shkruin. Edhe e heshtin për shembull, jo veç për me Tushin, po ka personalitete shumë të mëdha, anë e këndë shqiptarisë, po me theks veçan trojeve shqiptare të pushtura nga serbët, gjithësisht Jugoslavët që kanë qenën pas 1912 që kanë betë jashtë shtetit shqiptarë Shqipërisë. Prej me Tushit, më ndekën pas ras 2-3 herë me ndekën me te, edhe kur ka folë, pak ke kuptuar shumë. Aje ka provokuar, faktikisht, bisedën në gjdo qast, në interes të bisedave kombëtare ka folë gjithmonë, e unë këm pasën nërën në familje të Ilmi Ramadanit me taku, se baba Ilmiut ka qenë në bërgë me me Tushin në Nishë, edhe shoshninë se kanë shkëputë në kurë, edhe e kom dëgju shumë e vëmendje për edhe të tjertë a thashë që qka kanë folën për te. Me Tushin, ashtë dhe thotë pedantë kështë e qenën si mësuës, që model e ka pas një mësuës Gjevat Alijun. Edhe Gjevat Aliju ka qenë prej Shqipërije, një mësuës që kanë pru pas vitet e 20-a. Edhe kam betë këtu. E kanë inskenu vrasjën e Gjevat Alijut në Kumanovë. Me kamionet e kanë shkelë, mizorisht e kanë bitë. Si model e ka marën emrin e mësuës Gjevat Alijut, ja kalon djallit vetë emrin Gjevat, që e kanë zirë profesor historie. Merë me me. Gjevatin e kom njofë mirë, gjallë Gjevatin. Gjallë është. Edhe me Tushi, dë thotë, në atë ko,
Jo që ka fitu, ku me ditë sa pagën që e ka marën, po mbasorarit të punës kishte pas mbajt, jo vetëm maj, po shumë mësus tjerë, kurse i kanë qujtë të higjienës. Të faktikisht të analfabetizmit kanë mbajt një kohë përshdukje në analfabetizmit civil, do thotë faktikisht kanë mbajtën edhe me vajza, emancipimin e vajzave kanë diku shumë të të tjerë për t'i dërgu fëmijën në shkollë, sidomos vajzat e kështu me radhë. Edhe në fund po e shkëpës një incert nëse banë, që publikisht nuk e kam thonën asë njëherë. Këte ma thotë në mes tjera që dhe ma fuqin zonë që e kam dëgju edhe prej Mehmet Pozharanit. Mehmet Pozharani ka qenë mësus në Desivojc. Metushi ka qenë mësus në Shqipashnic. Shkollën e pare ka hapë në vitin 27-8 Metushi. Edhe tash në të 28-ën kërkojnë me shku me vazhdu shkollimin Gjakov nga një klasë që e kanë marën në atë kohë. Shkollës mesme është fjallat normales. Babu Shtali ka qenën drejtor i shkollës fillore në Hogosht. Hogoshti ka qenën qendër e disa fshatave që kanë gravitu, këto shkolla kanë qenë paralele fizike ndara të saj. Një Aleksandr Periqi kishte qenë si tash drejtor i drejtorisë arsimit me një komon që është vllai i Treko Periqit. E kanë shpallën dëshmor atje i Rani Lukut, e kanë shpallën dëshmor si narodni herote të partizana, po dhe, të Jugoslavis. Edhe, tash, kur grumbullohen, me majtë mledhje, e ka bë kërkesën me shkrim që shkanë qenën drejtorit, me lirue prej mësimëdhënjes, se po shkoj me vazhdu shkullimin, nuk e kanë leju. Edhe, natë mledhje, ishtin fjalt me atë Can Periqin. Thot, kush jeti, thot, jam mund Can Periqi prezentohet, kështu, thot, tregoj drejtori, Babu Shtali. Babu Shtali ka qenë një prej mësuzve të vjetër i Gjilanit. Thot, po mirë, të ka thonë që s'ke me shku atje, shka po thu? Unë, thot, jam vllai heroit popullor, Treko Periqit. Për cilin Treko Periqi? A i në përthera i qetniku që është pshe edhe u bo partizana? Tja jebre normal, thot. Hes një as ty, as ate, dhe... Një mëri fjallë që a thotë, si kur me tushi që ka ditën, se dhe sërbishtën e ka njohër, deri në ekstrem mire ka njohër. Ka qënë orator, ka qënë një i... Po, edhe prishet ajo mledhja aty, të gjithë shpërndohen, ajë Can Periqi shkonë me Babu Shtalin, për ka me njës kamp, të kesh parasysh këpusin, në për Kopernis, për shkurti aty, për i bëjnë disa orë, edhe i thotë, aja pa mëre Babu Shtali, që kam tha me tush Krasniqi. A i njeri së është normal. Edhe prej atyhit, Metushin, kanë fillu e kanë vënë shënjestër. Qka bënë Metushi, Mehmet Pozharanin e lejojnë me shku, me vazhdu shkollimin. A kjo, si në zanë, si Gjonë Sereqit, ka qeni burgosër, 1924-ën, Mehmet Pozharanin me shok, këtu në gjimnazë në Prishtinë. E lejojnë atë me shku, jo për këte që e ka gjelozu Mehmetin, mirë po qëllimi ishte me shku bashkë. Kur shkojnë Gjakov, e fillojnë atje mësimin, një animuja diçka i njek ligjeratat, mësimin në klasë, mas animuja e disa ditve shkojnë edhe prangosin me milic, prej Gjakovës e detirojnë edhe e bin me punu në shkollë në Hogosht, me Tushin. E kjo është një dramë shumë karakteristike, dramë më vete, edhe është detiru, do thotë, me vazhdu mësimin, që më vonë, mande e ka vazhdu e shkollimin për me mbarua, që është në gritë. Mirë, Shafik, falemderit për të gjitha. Nuk është kjo ere e fundit, më sigur i do të kemi rast besedojmë edhe për temat tjera. Falenderoj për këto që i këni thonë për këto për vetën e ju e për komisionin, si do mos në për gjitha tjera. Falemderit. Falemderit edhe për ju. Të respektuar, shikuat, kjo ishte besedet që bëmë me zotrion Shafik Sadiku, ishi burgosë politik dhe veprimtarë.